Mirëmbrëma të dashur miqtë e mi. Do të vij pranë jush me një rrëfim të dhimbshëm jete, me një dashuri të ndaluar, me një djalë që kërkon atë që zemra e tij e don. Fatkeqësisht jo të gjithë mund të martohen me ato që i duan në zemër. Ndonjëherë të tjerë mendojmë, të tjerë duam, me të tjerë jemi. Dhe pikërisht ky është rrëfimi dhe historia e natës së sontme. Letra fillon kështu. Nuk e di në cilin moment të jetës time pushova së jetuari për veten dhe fillova të jetoj për dëshirat e të tjerëve. Ndoshta dita kur babai më tha është koha që të martohesh, mjaft me ëndrra. Ose ndoshta kur dita kur nëna qau dhe më tha se fjalët e njerëzve po e vrisnin më shumë se çdo sëmundje. E di vetëm një gjë, sot jam i martuar, por jo i lumtur. Unë jam një burrë i martuar me një grua që në fakt nuk e dua. Dhe çdo natë flej pranë saj, ndërsa zemra ime flen diku tjetër. Te një grua që s'më quhet më. Para se të martohesha, unë e dija shumë mirë kë doja. Ishte ajo vajza që nuk kishte pasuri, por në thelb kishte shpirt. Qeshja e saj më shëronte lodhjen. Zëri i saj më qetësonte stuhitë e mendjes. Me të ndjehesha burrë, jo thjesht djalë që duhej të plotësonte pritshmëritë e familjes. Por ajo nuk ishte e duhura sipas të tjerëve, nuk kishte mbiemrin e duhur, nuk kishte prindër me emër, nuk kishte shtëpi apo pasuri. Kishte vetëm dashuri dhe kjo me sa duket nuk mjaftonte. Filluan presionet, do na turprosh. Çfarë do të thotë fisi? Martesa nuk bëhet me zemër, por bëhet me mend. Edhe unë, si shumë burra të tjerë, zgjodha rrugën më të lehtë. Të heshtja, të mos luftoja, të dorëzohesha. Ditën kur i thashë asaj se nuk mund të vazhdonim më, ajo nuk bërtiti. Nuk më mallkoi, vetëm më pa me sy edhe më tha, shpresoj që një ditë të mos ta urresh veten tënde. Ajo fjali më ndjek edhe sot. Martesa ime u bë shumë shpejt. Dasëm e madhe, muzikë, të qeshura e urime. Të gjithë më thonin se sa me fat që isha. Askush në fakt nuk e dinte që unë po hyja në një burg pa pranga. Eh, nusja ime është grua e mirë. Nuk mund ta mohoj, nuk më ka bërë keq. Nuk më ka tradhtuar, nuk më ka ngritur zërin. Dhe ndoshta kjo është ajo që më vret më shumë. Fakti që ajo nuk e meriton një burrë me zemër të ndarë. Natën e parë të martesës, teksa ajo po flinte e qetë, unë rrija zgjuar duke parë tavanin. Në vend që unë të ndjeja emocion, unë ndjeja boshllëk. Në vend që të ndjeja dëshirë, ndjeja faj. Çdo mëngjes zgjohem dhe vesh fytyrën e burrit të lumtur. Shkoj në punë, qesh me kolegët, kthehem në shtëpi. Ha darkën, flas për gjërat e zakonshme. Por brenda meje ka një zë që nuk pushon kurrë. Kjo nuk është jeta jote. Në fakt më mungon ajo që s'më quhet më. Më mungon si fryma, më mungon mënyra si më thërriste emrin. Më mungon heshtja me të sepse edhe heshtja kishte një kuptim. Ndonjëherë e shoh rastësisht në rrugë. Nuk flasim, vetëm kalojmë pranë njëri-tjetrit si të panjohur. Por një shikim i vetëm mjafton që të më shkatërrojë ditën. Ajo vazhdon jetën e saj, ndërsa unë vazhdoj të mbaj barrën e zgjedhjes sime. Shpesh pyes veten, a është mëkat të jetosh pa dashuri? A është tradhti të mendosh për një tjetër edhe kur nuk e prek kurrë? Ndonjëherë dua të bërtas, të them të vërtetën, të iki, por frika më mban. Frika se do shkatërroj dy jetë. Frika se do quhem i pabesë. Frika se do të mbetem vetëm. Dhe kështu kalojnë ditët, muajt, vitet. Një burrë i martuar, me gjithçka që duket e plotë nga jashtë, por me një shpirt që po thahet nga brenda. Unë e di që ju do ta dëgjoni këtë rrëfimin, do ta komentoni, por unë dua t'ju them një diçka për fund. Mos u martoni për t'i bërë qefin askujt. Mos sakrifikoni dashurinë tuaj për qetësinë e të tjerëve. Sepse çmimin që do ta paguash ti çdo ditë, çdo natë në heshtje, unë jam dëshmia e gjallë që një martesë pa dashuri nuk është jetë. Është mbijetesë. Dhe ndoshta një ditë do të kem guximin të zgjedh veten. Por deri atëherë, jetoj si burrë i martuar me zemrën e lidhur në fakt diku tjetër. Ky është rrëfimi i këtij burrit.